Sigurisht është krejt e natyrshme dhe bile e pritshme që kryetari një bashkie ku janë prodhuar municione pa fund të kaluarën të reagoje me një herë mbas këtij oportuniteti, po quajmë sa do që në një nivel konference. Tani, në mos qofte koordinuar me Ramën, mendoj se reagimi për mbyllën e dy skajet e vektorit, kryeministri në nivelin politik dhe një kryetar bashkie që thotë ne kemi një mundësi, edhe kjo është gjithan, unë e lexoj kështu që është në mbështetje të gatishmërisë Shqipërisë për të shkuar për te solidaritetit deri tanishëm që ka qenë kryesisht solidaritet politik dhe njerëzor. Pra edhe konflikti ka hyrë në një fazë tjetër, është trirë, dhe Shqipëria, që organizoi edhe samitin në bashkëpunim me Zelenskin, shkon për te asaj që ka ofruar deri më sot, kryesisht mbështetje morale. Dhe ofron atë që ka. Është shumë e saktë që thanë Eritani, që këtu është vetë Zelenski, se po ta kishtë thënë vetëm kryeministri jonë, nështë ato bënim dhe pak shu humore, kupta. Po duke qenë si zoti i punës atje në front, e shef si mundësi, kjo është një gjë serioze që në nderon në si vend. Unë po them një gjë që më ka bërë shumë përshtypje që Rusia, e cila ka ushtrinë e dytë më të madhe në botë, më të madhe mbas Shtetit të Bashkuara të Amerikës, lexojmë vazhdimisht që kërkon ndihmë ushtarake nga Korea e Jugut, nga vende të tjera. Do të thënë nga Irani. Nga Irani. Irani ka teknologji, po kjo kryesisht municion. Korea e Veriut jep presisht preda. Pra sepse është ajo që është thënë se ne kemi pasquajtur sikur është parimi i artit luftarak popullor, po ajo është parimi i artit ushtarak universal që fatet e betejeve në fund herës janë aty në fund betejë. Vendosen në tokë. Dhe vetë Rusia, pra, me gjitha ato potenciale që ka, kështu që nuk është as pak për të çuditur që Zelenski, Ukraina, vendet e tjera të NATO-s kërkojnë që çdo vend kontribuoj me mundësitë që ka. Kam idenë që kjo, më fal preç, gjithmonë në linjën tënde. Kam idenë që kjo, domethënë se ne u morëm vetëm me Zelenskin dhe me atë çfarë po ndodh tani në Ukrainë dhe në Itani me drejtë, apo mirë, ja mbaroi lufta nesër çfarë ndodh. Këtu problemi nuk është vetëm në kontekstin të Ukrainës. Problemi këtu është dhe po shtrohet çështja në të gjithë hemisferën perëndimore dhe vendet anëtare të NATO-s patjetër, që çdo vend duhet filloj të armatoset, sepse korat që po vinë nuk janë dhe aq të qeta, dhe aq të paqta, dhe aq optimiste. Ne po flasim sot për kombinatin e Poliçanit. Shumë veta në Shqipëri nuk e dinë se ekziston. Shumë të tjerë, brezi im, apo pak më tri se unë, e mendojnë si një gërmadhe industrisë... Në përfytyrimin tonë a shuka që? Në gërmadhe industrisë komunë socialiste, që nuk ka që farë, bënë demontim, por është si shumë gërmadhe tjera të ekonomisë centralizuar të asaj kohë. Por qështet e industrisë ushtarake nuk duhet konfondohen me disa industri tjera, që vërtet e kanë merituar, dhe më thënë, që të prodhimi... kombinate autotraktorve, ata nuk kanë qenë rentabil. Dhe e vërteta është kështu, duhet të themi që fantazmat e luftës, që nuk janë thjesht fantazma, sepse kemi një luftë që po zhvillohet, dhe ajo është një luftë e cila çdo ditë që më prodhon situata të reja. Mos harrojmë se pak ditë më parë, presidenti i Francës, Macron, paralajmëroi dhe propozoi bile që mund të qenë trupa në Rusi dhe mori një përgjigje nga Moska që kjo do të provokon të lumë. Dhe sot Macron deklaroi që ka kundërpërgjigje me çdo fjalë që kam thënë. Mirë, për çfarë ndodh? Deklarata gjithmonë dikush i thotë, dikush është si më thënë kasneci i pari, dhe dalë nga dalë, zhvillimin në teren kanë të reguar se edhe deklarata që janë konsideru si më thënë si luftën zitëse apo të pa imaginushme, pa pritur janë bërë realitet i betejes në front. Ka qenë edhe diskutimi për këto raketat, Hamars, e të tjera. Nuk do t'i qojmë, pastaj i quen. Pastaj për aeroplanet F-16. Ajo është, nga Mosa ka pas reagime që ndodhi kjo dhe shpërthej, ata tani për shkojnë, dhe këshu më ratë. Du të them që në Shqipëri, këto erat e luftës do rivitalizojnë dhe unë jam dakord me këtë gjë dhe gjërat tjera
që i kemi trashgu, si kemi qesh shumë ne, për shumë gjerë në Shqipëri. Kemi qenë militarizuar, në vëndin me militarizuar. Shqipëria, nga mënyra se si e drejtojnë këtu, politikat e gjithve janë të, si më të sunduar nga smur, nga sindroma vitit zero. Gjithë që vinë, thot, me ne fillon, historia ka kontinuitet, ka vazhdimësi, investimet, veprat, e vlefshme, kanë vazhdimësi, ata janë produkti djersës që ka derdhë hidrocentrale sot. Vetëm ato nuk i kemi marrë për gojë, se ngelin pa drita. Ama infrastrukturën e mbrojtjes, nuk kemi pse ta përqeshim, se do vi dita, që mund vi dita, inshallah nuk vjen dita, por mund vi dita që t'na duhet. Mund vi dita që t'na duhet. Nga këtë Gjerda... pikpamje unë them që unë e përgëzoj kryetarin e bashkisë, që ka reaguar, qoftë edhe në fokusin e interesit që ka bashkia e tij. Por e besoj se ka një koordinim.